Sot lunjatët e shikojnë që vlera e pronës është rritur nuk e di sa, krahasuar me, po flasim 7-8 vite më parë. Edhe me 3 vite më parë. Imagjino çfarë ndodh pas 10 vjetësh. Do jetë pothuajse e pamundur. Shikojmë Kanën sot, shikojmë Nisën, nuk kanë asgjë më shumë se Vlora praktikisht. Bile po vjetërohen, se janë ndërtime të vjetra. Vlora është në fazën e vet që mund të shpërthejë dhe mund të bëhet një nga perlat e gjithë Mesdheut dhe këtë e them me siguri absolute. Ka një problem, turizmi cilësor kërkon patjetër marinat. Është planifikuar një marinë, po gjitha i gjithë... Dy, janë dy marina. A janë dy marina? Dhe marina e Orikumit që do të ketë 500 vende parkimi. Pra marina ekzistuese që kemi në Orikum ne sot, po, e pothuajse është në fazën finale për të marrë lejen, do të bëhet si një mini qytez projekti që ka dalë tashmë, dhe do të shoqërohet me këtë marinë që do të zgjerohet 500 vende parkimi ka atje, ndërkohë që 500 vende të tjera do të kemi te marina në Vlorë, kjo që po bëhet Skela. Te porti, po, te porti. Kështu që janë dy marina. Themi që mund të jemi të konkurrueshëm sa i përket edhe pjesës së ankorimit, pra të çmimeve që mund të zgjidhet Vlora si destinacion për t'i mbajtur tani, jo vetëm gjatë sezonit, për të dimruar. Gjatë për të dimruar atje. Ka kërkesë shumë të lartë, edhe po të themi që në gjithë atë vijë bregdetare që ne kemi të paktën, mund të jetë, mund të kthehet në një potencial shumë të madh ekonomik. E keni në plan të ndërtoni marina tjera, sepse një skaf që vjen, një jaht, qoftë edhe 12 metrosh, shpenzon ndoshta sa për 50 polak. E vërtet. Për momentin janë këto të dyja. Për momentin janë këto të dyja, po do duhet parë në të ardhmen. Ki parasysh që ne kemi një kërkesë e cila në fakt është në fazë negociate tani, që ju e dini, që është edhe investimi që do të bëhet në Sazan, po edhe në pjesën e Zvërnecit. Ku ta gjejmë? E ka pas një debat shumë të madh edhe sa i përket apo skepticizëm dhe pjesa e të huajve, që pse të bëhet ky investim etj etj. Deri këta janë, kam idenë që i marrin parat nga Ministria e Turizmit grek, këta që pengojnë Zvërnecin. Unë e shikoj më shumë konkurrencë ekonomike ato. Nuk ka asnjë gjë të keqe, ku ta gjejmë të kemi tilla lloj investimesh, se përmende pak më parë turizmin elitar. Turizmi elitar vjen me këto lloj investimesh. Pra edhe ne pastaj mund të kemi edhe një shkallëzim aty ku realisht ta mban xhepi të shkosh e të shpenzosh kaq lart, apo për një turizëm masiv që ne e kemi tashmë, prodhon ekonomi nuk diskutohet, por pse jo të kemi edhe këtë lloj standardi, sepse është shumë i domosdoshëm. Turizmi masiv ndonjëherë është i domosdoshëm si tani që flasim për të gjeneruar të ardhura, po ndoshta më vonë mund edhe ta dëmtoj pak atë bukuri që ne kemi. Kurse në këtë mënyrë është e harmonizuar, është e kombinuar, e them se funksionon. Aq më tepër që ne kemi një aeroport që po mbaron tani, edhe imagjinoni ku do jetë Vlora, paktën pas 2 vjetësh po flas, sepse këtë vit ne mund ta bëjmë operativ aeroportin, nuk do të quhet më sezon turistik, ne e kemi zgjeruar, e kemi çuar 6-7 muaj, por jam i sigurt që do të shkoj 12 muaj in full capacity, sepse do të kemi edhe pjesën e eventeve që do të organizohen për shkak të aeroportit. Do të ketë evente në mënyrë të vazhdueshme në qytet. Ermal, duhet thënë që Rama është investuar në Vlorë dhe për shembull kemi Vlorën e vjetër që nuk ka asnjë gjë mangut krahasim me Korçën. Ndërkohë në Korçë shkojnë në Vlorë akoma. Vlora ka klimën, ka guzhinën, ka malin, shkon në Llogara po deshe, vetëm 15 kilometra. Pse s'po aktivizohen gjithë këto resurse? Diversifikimi i paketës, them unë. Pra është shumë e rëndësishme. Në fakt, Korça ka tërhequr gjithmonë me pjesën e borës, me thënë. Ajo ka qenë indikacioni i parë. Po janë pllaqit që dhe... Po patjetër, ushqimi. Të shastizim. Pra, kanë shkuar për borën dhe pastaj mund të kenë zbuluar që Korça ja vlen edhe për shumë arsye të tjera. Pra, qoftë po kam idenë që është ezauruar Korça, dihet që shkon në Korçë për 2 ditë e ezauron. Qoftë ushqimi, them unë, në Korçë, qoftë edhe butësia që vetë korçarët e kanë. Pra, është një simbolik që i shoqëron gjithkohës. Normal, kur vija te kushërinjtë e mi në Vlorë, me thënë të drejtën me kushërinjtë e mia nuk dilja dot se do më ngacmonin. Normalisht. Tani sot jemi komplet jemi vice versa, jemi te faza tjetër. Por që janë shumë, shiko, janë shumë pika që do të lidhen edhe patjetër që diversifikojnë këtë paketë që ne duam. Ne nuk, jo se nuk e kemi promovuar sa ç'duhet, unë kam ja 2 vjet që po e luftoj fort të pjesë, domethënë për ta bërë sa më të kapshme qoftë edhe te pjesa e të menduarit atyre që jetojnë në zonat e fshatrave përreth. Vlora ka fshatra spektakolar, i ka shumë të bukur, i ka shumë prodhimtar dhe çuditërisht Vlora nuk ka agroturizme. Janë dy, po janë miniaturë, janë të vegjël. Mund të krijosh një paketë shumë të mirë duke filluar dhe me këto investime, pra agroturizmin. Patjetër që shteti do të incentivon këto lloj iniciativash, në një farë mënyre, Ministria e Bujqësisë, AZHBR-ja, por edhe ne vetë duhet t'i shtyjmë të mendojnë në këtë Shiko, ju jeni ju jeni i ri në Vlorë dhe unë jam i bindur që në sensin e funksionarit, por unë kisha një kam komshiun tim italian dhe e mora sivjet dhe e çova në Amantia. Po. Mrekulli. Në Vajzë, shumë e bukur. E çova në Vajzë, hangrëm pastaj drekë në Vajzë. Pastaj i thashë ke Orikumin, ai nuk e njihte se ka blerë shtëpi. Është milanez. Pastaj i thashë një ditë do çoj edhe në Bylys. Po. Pra ka një paketë mund ta çoj, i thashë edhe këtu ka zbarkuar Cezari matanë Llogarasë, ai u habit. Pra, në ndryshim nga qytetet e tjera, Vlora ka site arkeologjike të zbuluara. Ke Zvërnecin, ke Marmirojën, ke Orikun, ke Amantian që ju e përmendët pak më parë. Pra janë gjithë këto pika atraktive, sidomos të lidhura me vizitorë që e dashurojnë historinë, edhe këto sajtet arkeologjike. Po kjo është shumë e rëndësishme që t'i japësh një fabul qytetit. Shtohet rishtazi, ne kemi filluar investimin që do të jetë edhe Muzeu Hebraik, që bëhet po prapë te në Muradie në Vlorën e Vjetër që ju e përmendët. Plus kësaj, ngjitur me të është një godinë e madhe që ju e mbani mend edhe para 90-ës kishte filluar për t'u bërë pak a shumë një replikim i 15 katëshit. Hotel turizmi i famshëm. Ajo, ajo godinë tashmë është blerë nga Fondi i Zhvillimit, nga Fondi Shqiptar i Zhvillimit dhe po bëhet një nga qendrat teknologjike më të mëdha në rajon. Pra imagjinoni se çfarë do ndodhë, është potencial shumë i madh, ëh. Mm -hmm. po punohet me ritme shumë të shpejta. Po s'do blen dot shtëpi. Po, po, çmimet do rriten patjetër. Kush është i zgjuar blen tani. Blen tani sepse patjetër do të do të rritet. Shiko, çmimi i shtëpisë time që unë e mora me 400 euro, sot është 1500 kam përshtypjen. Edhe me 2000 ma kërkuan vjet, po nuk e dhashë. Pikërisht. Kështu që është një investim i jashtëzakonshëm blerja në Vlorë. Po. Po punohet me perspektivën që do keni një qytet 300.000 banorë për sa i përket ujësjellësit, se ka ankime, po, ë? Ka. Dhe unë e thashë, kemi të bëjmë me një qytet që kapërcen nga 80.000 banorë që ishte planifikuar, po. në 300.000 e 400.000 banorë gjatë. Do ta them, në investim. Po, do ta them me pak fjalë, ndoshta do dëgjuesit edhe nuk i pëlqen këto, po unë duhet t'i sqaroj që të kuptojë e para komuniteti im dhe të mirëkuptojë. Uh, unë e gjeta me një projekt ujësjellësi që ishte pothuajse në fazën e mbarimit, e cila patjetër rriste kapacitetin e furnizimit me ujë në qytet. Uh, ende nuk ka mbaruar për shkak të disa ngërçeve që tani ndoshta nuk mund t'i them me detaj, por që ngërçe ligjore. Ndërkohë po bëjmë paralelisht një uh, investim tjetër me me KfW-n, me Bankën Gjermane për Zhvillim, që është po prap uh, për ujësjellësin, po sekondar për ujin e pijshëm 24 orë. Kjo në fakt është bërë në Korçë, është bërë në Lezhë, po bëhet në Elbasan tashmë dhe po bëhet edhe në Vlorë. Me mbarimin e atij projekti praktikisht çfarë janë banues ekzistues për 80% të qytetit, 85% të qytetit do të marrin ujë 24 orë 7 të pijshëm, që është diçka domosdoshmëri e quaj unë për, për qytetin. Dhe momenti që po bëhen këto investime të tjera, patjetër vijmë me ide duke bashkëpunuar dhe me ujësjellësin për të shtuar investimet tona. Ne kemi bërë një investim nga, po themi, nga uh, zona e aeroportit, nga Novosela në drejtim të Vlorës, ku prek gati 11 fshatra që do të furnizohen me ujë, është bërë investim i ri, edhe ai është në fazën finale. Dhe patjetër pastaj ne duhet të shikojmë me shumë rëndësi pjesën nga tuneli, po themi, drejt uh, Orikumit. Mm -hmm. uh, për momentin, nuk është se nuk i mbulojmë të gjitha cepat e Vlorës, është problem gjithmonë Zvërneci dhe Narta, aty jemi duke bërë një projekt me një financim që kemi marrë të BE-së në bashkëpunim me, me Bashkinë e Milanos, për Zvërnecin dhe mbetet edhe Narta. Edhe Narta e ka pasur ujë me orare, po ne shpresojmë që do ta shtrijmë fazën e investimeve në bashkëpunim me ujësjellësin me qëllim që të mbulohet e gjithë harta e Vlorës pa problem. Në të ardhmen do mbulohet edhe resorti që po bëhen andej i dhëndrit të Trumpit? Patjetër, shiko, aty është, shiko, nuk është se do ta mbulojmë ne, ajo është Apo e po deshi le të hapi pusin vetë. Ajo është një negociat, po flasim për Sazanin apo për Zvërnecin? Për Zvërnecin. Për Zvërnecin do ta shikojmë, nuk ma do mendja që mbulon ky investim, duhet bërë një investim tjetër, nuk diskutohet, por gjithmonë e bazuar në negociat, pra çfarë ne nxjerrim si produkt nga negociata, që mund t'i lihet si detyrë investitorit të bëjë financimin për. Për t'i ardhur në ndihmë pastaj edhe furnizimit me ujë që ata duan. Ndërkohë ju kanë bërë në target nja dy herë për çështjen e plehrave. Ka një problem landfilli i Sherishës, është edhe një problem politik, unë e shoh nga që u politizua kjo çështja e inceneratorëve. Tani shkojnë dhe ia vënë zjarrin vetë ndonjëherë, ndodh shpesh, të paktën te. Po, e di, vjet më thanë edhe kush ia kishte vënë zjarrin, po nejse, shpresojmë që të jetë i vetëdijshëm që në darkë edhe ai nga Karaburuni kthehet dhe banon në Vlorë. Po, ka edhe një ngërç politik, në qoftë se ti do futësh duart te plehrat, oh, po vidhet, po bëhet, po... dhe ka krijuar një lloj ngërçi në gjithë Republikën, kjo, si do zgjidhet në Vlorë, se domethënë, jam partizan i asaj, le të flasin çfarë të duan, po... Ne duhet të zgjidhim. Po, ne duhet të mbarojmë punë. Me këtë parim kam qenë dhe unë. Pastaj kur futesh te vorbulla e ligjshmërisë, gjithmonë del një ngërç i vogël aty që mban peng gjithë dynjanë. Por, duhet ta ndaj në dy momente këtë këtë proces. E para, Sherishta duhet të kuptohet si një investim më vete sepse janë munduar me shumë forcë ta grupojnë apo ta fusin te grupi i inceneratorëve si si zhvillim. Nuk ka lidhje. Sherishta është një iniciativë në fakt e e ujësjellësit dhe e Bashkisë Vlorë me KfW, pra po prapë me KfW-në, pra me Bankën Gjermane për Zhvillim. Ka qenë një investim komplet në vete, nuk ka pas lidhje me këto. Procedura, tenderim, supervizim, çdo gjë është bërë po prapë nga KfW-ja. Ndërkohë, kompania që ka bërë punimet atje, që është po prapë zgjedhje sipas garës që ata kanë bërë, që e ka bërë KfW-ja, e kanë bërë gjithmonë gjermane. Është e këtij djalit që s'po më vjen emri tani, ISC, ICS, që ka qenë për inceneratorët, por nuk kanë lidhje, janë të ndara. Dhe patjetër, impakti i parë mendor, kur ti flet për, flet për landfillin, gjithmonë të shkon inceneratori në mendje dhe gjithmonë stepen të gjithë ata që punojnë për këtë proces. Jo, po kanë filluar edhe në Shkodër të tremben nga kjo punë. Po, po, nuk ka lidhje fare. Plehrat se të fusin në Këtë e rrëzuam, e rrëzuam te pjesa të menduarit, edhe e çuam përpara, unë e mora me shumë, e mora sfidë me veten që do ta çoja përpara. Më kanë ndihmuar patjetër gjitha institucionet e përfshira, Ministria e Infrastrukturës, Ministria e Mjedisit, Ministria e Financave, pra të gjithë janë bërë palë, Ministria e Drejtësisë, për të marrë dhe mendim, por edhe për të bërë një zgjidhje dhe realisht ne kemi çuar përpara këtë gjë. Tani jemi në fazat terminale, pra jemi në fazat përfundimtare për ta vendosur në punë këtë këtë vepër. Janë 3-4%, 5% që kanë mbetur ende pa pa mbaruar, që të quhet vepër e përfunduar. Megjithatë, unë Me çfarë po bëj tani, me stafin që kam, që maksimumi për pak punë ditësh ne do të fillojmë të hedhim makinë, me thënë, derdhjen e parë të plehrave në landfillin e ri, ë prilli që po vjen do ta gjej funksional qelizën e parë të landfillit. Ndërkohë për pjesën e fushës të mbetjeve, qoftë në Vlorë, qoftë në Orikum që janë prej vitesh që përdoren, si fazë të parë ne do mundohemi të ndërhyjmë vetë si bashki që të bëjmë një farë mbulimi me dhe, paktën të evitojmë zjarret sa të mundemi, dhe faza finale e marrëveshjes që kemi me KfW-n është që të kapsulohet. kapsulohet komplet dhe ajo, edhe Orikumi, dhe t'i quajmë të bëjmë pak një farë eko parku. Edhe kjo është një procedurë që do të ndiqet nga KfW-ja, paktën jemi të qetë sepse po ta lënë Po, kanë futur duart. Me kolegët tanë të gjithë kanë frikë me avancu me procedurat, ka një farë stepje. Kjo ka krijuar edhe një problem në fakt, po. administrata ka frikë të... Nuk na del në pah tani, nuk na del në pah puna që ne bëjmë, është në përditshmëri, kemi një, po themi një staf shumë të mirë në bashki, sidomos në pjesën e ndërmarrjes së shërbimeve publike. Ju, ju e kthyet në mos gaboj edhe në publike, po, ndërmarrjen po, e dhe mua më erdhi mirë në fakt se po. Në ca gjëra unë kam besim te publikja, jo te privati. Punohet fort, punohet fort, por nuk ka duk nga që kemi këto ndërhyrjet në infrastrukturën e brendshme për shkak të ujësjellësit, krijon pluhur, ndotje, ta punojnë non stop, bile edhe nëse ka një skenar se si ata duhet ta bëjnë punën ditore me orare, ka raste që e bëjnë dyfish. Pra në për zbrazur një kosh shkojnë më shumë se çfarë ata kanë planifikuar për shkak se edhe vetë njerëzit nuk janë të kënaqur nga që shikojnë pluhurin dhe gjithmonë etiketojnë apo adresojnë problemin te bashkia. Ne jemi për për të shërbyer nuk diskutohet. Por gjithmonë një mesazh që duhet t'ia drejtojmë gjithë komunitetit, duhet të ndërgjegjësohen, të na ndihmojnë sepse në këtë në këtë sfidë jemi palë e përbashkët. Nuk jemi ata armiqtë edhe ne zgjidhësit e problemit apo apo e kundërta, po duhet të jemi, domethënë, të si ta ndihmojmë njëri tjetrin, mos ta abuzojmë edhe pjesën e hedhjes së mbetjeve kudo mundemi. Kjo ndodh në Vlorë dhe unë e them, më vjen keq sepse ne mburremi me qytetin tonë, por që të mburresh me një qytet, duhet të mburresh në të gjitha dimensionet e veta. Pra, Të edhe të kontribuojnë sa, sa të munden që ta mbajnë, ta mbajnë pastër, ta mbajnë mirë. Problem tjetër është administratorët e pallateve. Po. Është një problem në gjitha qytetet e Shqipërisë, siç Tiranën, ku në një farë mënyre u vendos me dhunë në Tiranë, me, me, me presionin e, Po. e bashkisë. Juve keni ndërmend ta bëni sepse shumë pallate të Vlorës, Vlora shquhet për punime cilësore të pallateve, ndërtuesit e Vlorës janë cilësor, që kam parë ku kam vajtur dhe s'kam parë pak. Mirë po kanë probleme me administrimi. Keni ndërmend të bëni presion pak edhe me dhunë duhet kjo punë, o të krijohet shtetërore, ose të, të hapni një tender që të marrin disa firma private si mbas zonave, apo ende është Jo, jo, ne kemi, e kemi në politikat bashkiake këtë, në fakt është një vendimarrje që është bërë tashmë. Janë katër kooperatorë në fakt që merren me administrimin e pallateve që janë të licencuar, ka Vlora dhe ata çfarë bëjnë ata vetëm rekrutojnë njerëz, i trajnojnë, i bëjnë gati, i licencojnë, kanë dhe licencë apo certifikat që ata mund të ushtrojnë detyrën si administrator. Por është kjo, po themi, miksimi i të menduarit, pra nëse ata i ofrojnë të shërbim dhe realisht është me, det, me detyrim që kushdo pallat, cilido pallat në qytet, duhet të marrë një nga këta administrator. Pak rëndësi ka kush kompani apo cila kompani ofrohet, ja ofron këtë shërbim. Gjithmonë vazhdojnë të mendojnë që duam ta bëjmë, do ta bëjmë atë gjitonin e katit të parë apo me katit të dytë se e besojmë më shumë atë gjitoni, por nuk ka lidhje këtu. Duhet ta bëjnë se s'bën me këto kompani që janë të licencuara, sepse ofrojnë një shërbim gjithëpërfshirës. Që te pastrimi, që te mirëmbajtja, që te kamera që vendoset, që te lyerja e gjithë ambientet të përbashkëta brenda në pallat. Pra vetëm këto mund ta bëjnë. Mund mos të bien dakord ndonjëherë për 1000 lekë të vjetër, 2000 lekë që mua më duket absurditet. Absolut. Se edhe të jetosh me plerat, të bashkëjetosh me plerat në pallat është pak çmenduri. Kështu që duhet ta ndajnë mendjen qytetarët e Vlorës që të bashkëpunojnë dhe të marrin shërbimin nga këto kompani që janë të licencuara, sepse ata kanë edhe aksesin direkt qoftë edhe me këto shërbimin e shpejtë kur vjen puna, qoftë edhe kur ka një vjedhje, një gjë me prishje ashensorit, gjithçka. Çdo gjë nuk bëhet me gjitoni kjo punë. Jo. Më kupton, kjo bëhet me këta që janë të trajnuar për të ofruar këtë lloj shërbimi. Është pak vështirësi në fakt sepse shumë ka shumë apartamente që nuk banohen dhe ka një problem që ai thotë mora unë 15 ditë e shfrytëzoj apartamentin tim. Pse duhet paguaj për gjithë vitin? Po do paguash për gjithë vitin. Janë kosto në gjithë botën këto. Ti ke pas shansin të punosh dhe në, dhe në Bari dhe në Milano. Po. Kondominio është kondominio, nuk pyet njeri jetove, si jetove, momentin që ti e ke shtëpinë aty, me qera, pa qera, e ke detyrim sepse është pjesë e mirëmbajtjes së gjithë strukturës. Madje, madje ishte një rast që unë e them shpesh, neve na e paguante shteti, kuptohet, qiran, por Na duke i shtrenjtë, 80 euro, 100 euro në muaj, 150. Absolutisht, 200 e kisha unë. Ah, bravo. Dhe patëm një rast që i pikonin garazhet, po po them unë banoja në një kompleks rezidencial i cili mund të kishte rreth 500 familje dhe garazhet ishin jo më shumë se 100. Dhe i thash administratorit, pse duhet paguaj unë për riparimin, ju fusni në ujë garazhet, kur unë s'kam garazh. Tha janë të përbashkëta këto, tha edhe aty po i pikoj taraca, do paguani të gjithë, tha, kështu që është e Shumë e vërtet. Është si ai te kati i dytë që thotë unë e bëj në këmbë, shkoj në këmbë, s'ka pse të paguaj ashensorin. S'ka lidhje fare, edhe në kat parë ta kesh. Do ta paguash sepse ai ashensori lëviz kalon dhe te kati jot. Shpresojmë që vlonjatët ta kuptojnë që kjo nga kjo fillon turizmi. Ta do të shtoj vetëm një gjë të gjitha ato pallate që e kanë marrë këtë lloj shërbimi janë super të kënaqur, sepse duket ndryshimi. Duket edhe është ndryshim cilësor, jo. Thjesht duhet të binden edhe pjesa tjetër e Pa diskutim, ai ku banoj unë, unë kam dy në fakt, kam një të vjetrin, të time shoqe dhe një të riun. Ai i vjetri ku s'ka kompani që e mbulon, është ditë e zezë, megjithëse gjitoni që kemi përpiqet, po hec e mbushim mendjen. Ndërkohë, ky që e ka një firmë është rri akullore gjatë gjithë vitit. E kanë detyrim. E kanë detyrim. Atëherë, flasim edhe pak fare për politikë, megjithëse vim nga qyteti më politik i Shqipërisë. Shumë transparent, shumë i hapur.